Normalisht ndoshta nuk është momenti më i mirë sepse ë në një hark kohor të një javet ardhën dy hupje, si eliminimi me Dinamon edhe hupja me Elbasanin. Edhe mund të ndikojnë tek tek pjesa psikologjike, por gjithsesi jena mundu me i lanë pas këto hupje edhe me u fokusu te ndeshjet e radhës sepse e dim që asnjë gjë s'ka mbaru, jena në lojë, jena në lojë fuqishëm edhe duhet që me, me domos të marrim tre pikë ditën e nesërme që të rikthejmë moralin dhe të kthejmë entuziazmin tek ekipi. Çfarë ndodhi në këto dy ndeshje? Mungesë përqendrimi ndoshta në momente të caktuara? Të them vërtetën, këto janë ndeshje që detajet bëjnë diferencën. Ndeshja, ndeshja me Dinamon ishte ndeshje ndoshta për barazim deri shtesës. Ekipi që do, do të gabonte më pak do të do të fitonte. Ndodhi një gabim i joni, një mungesë, një mungesë vendosjet në ato momente, erdhi edhe goli i Dinamos dhe u eliminume. Ndërsa ndeshja me Elbasanin e kishim përgatit besoj mënyrën e duhur dhe e filluam me mënyrën e duhur. Vetëm ato momentet e para na mungoi vetëm goli dhe po të shikosh të vetmin rast që pati Elbasani erdhi goli i tyne. Pastaj normalisht ndeshja merr rrjedhë tjetër, sepse po po të shkoni 1-0 për ne do kishte krejt rrjedhë tjetër. Gjithsesi ajo ndeshje iku, duhet ta duhet ta harrojmë sa më shpejt, sepse po të shikosh edhe statistikat, kemi luajtur shumë më mirë, kemi kemi bërë 23 gjujtje në portë, ndërsa kundërshtari ka bërë 4 gjujtje dhe ka shënuar 3 gola. Ndërsa ne 23 gjujtje dhe kemi shënuar vetëm një gol. Gjithsesi, nuk ka vend për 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 zhgënjim, nuk ka vend për mërzitje sepse kemi tre ndeshje për në një hark kohor të, të një javet dhe pastaj kemi edhe Final Fourin. Gurishta, duke qenë se nesër është një ndeshje ku dy skuadrat do të luajnë për tre pikë dhe nuk lejohet barazimi për asnjërën prej tyre, në fakt për objektivat që kanë. Mendoni se do t'jua lehtësojë disi më tepër rrugën fakti që Bylisi besoj do të luajë më hapur? Shiko, në qoftë se ne shikojmë Ballshin në tabelë klasifikimit, kemi bërë gabimin më të madh, sepse edhe përvoja jame në tanë këto vite, eksperienca jame në tanë këto vite ka tregu që ato ekipe që janë në poshtë tabelës së renditjes dhe që që shikojnë si të lehta në letër, në qoftë se nuk ke vlerësimin maksimal ose nuk në qoftë se nuk ke përqendrimin dhe seriozitetin e duhur gjatë ndeshjes, ato ndeshje bëhen shumë vështira. Mendoj se Ballshi meriton vlerësim maksimal sepse ka lojtarë cilësor brenda ekipit saj që mundën e bë, mundën me, me të bë dam çdo moment, por për ne nesër është i vlefshëm tre pikë që duhet ta marrim me çdo kusht tre pikëshin. Gurishta, të gjitha ekipet e Superiores paktën në këto tre javë të mbetura luajnë me llogari, me laps e letër, mund të themi. Po Vllaznia i ka bërë llogaritë e saj dhe a ka Vllaznia aleat në rrugën e saj deri në fund të kampionatit? Që nga që nga fillimi i kampionatit deri tani kemi luajtur vetëm, do të vazhdojmë të lozim vetëm. Nëse do meritojmë titullin kampion, do ta marrim titullin kampion. ë pa i thënë faleminderit asnjë ekipi sepse ne jemi vetëm, jemi vetëm në fushën e lojës dhe Për gjatë gjithë sezonit, mendoj se e kemi meritu që të jemi në krye të tabelës, sepse kemi qenë shumicën e kohës në krye të tabelës. Ndoshta herë pas here për gabimet tona apo për mungesë përqendrimit e kemi hup vendin e parë, por gjithsesi jemi në lojë për vendin e parë. S'na intereson ekipet tjera, s'na interesojnë nëse ekipet tjera bëjnë llogari. Ne jemi në lojë për 9 pikë dhe nëse i marrim këto 9 pikë, jam i sigurt që do të jena në vendin e parë dhe shkojmë në Final Four me me një motivim krejt tjetër dhe me një moral krejt tjetër. Po të jeni, pa të jeni krejt vetëm, por në fakt duket që keni tifozët pranë. Edhe dje Kjo, nuk munguan në pa, dis, stërvitje për pa, të disku, marrë skuadrës. pa diskutim, tifozëria është e, zemra e ekipit. Ë, Mbështetja e tyre për Vllazninë normalisht që është e, është dashni pa kushte. Ë, duhet gjej rastin e të falenderoj sepse që nga fillimi i sezonit dhe deri në tani dhe deri në këto momente kanë qenë pranë ekipit, si në vështirësi, si në kohë të mira, si në kohë të këqija. Ndoshta ata kanë lanë herë pas here mund të kenë lanë punën e tyre, mund të kenë lanë familjet e tyre, me qenë afër ekipit. Normalisht e gjej rastin e i falenderoj, edhe besoj se gjithsecili nga çunat duhet bëjnë duhet bëjnë të japin maksimumin që këto ndeshje të, të, të gëzojmë pikë së pari vetin tonë, familjet tona dhe këto tifoza të mrekullueshëm që e meritojnë të gëzojnë pas shumë vitesh. Gurishta, keni besim se mund të arrijë me jepni vendin e parë pa ardhur faza Final Four? Po normalisht unë kam besim që mund ta marrim vendin e parë, nëse ta thashë më parë, nëse ne i marrim këto 9 pikë, jam i sigurt që jena në vendin e parë, por gjithsesi nuk duhet mendojmë për për 9 pikë, duhet mendojmë vetëm për nes për nesër, të marrim 3 pikë në radhë, pastaj kemi kohë deri të mërkurën që të mendojmë për Tiranën.